Kalojmë te tema e dytë për ditën e sotme. Tema e dytë është demokratizimi i mëtejshëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Temën do ta gjeni në faqet 124-125. Para se të marrim informacionin për Shtetet e Bashkuara të Amerikës në 30 vjeçarin e fundit të shekullit të 19, duhet të rikujtoni që Shtetet e Bashkuara të Amerikës shpallën pavarësinë e tyre nga Anglia në 4 korrik 1776. E dim, kemi thënë 4 korriku, është edhe sot festa kombëtare e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës gjithashtu një moment tjetër të rëndësishëm kanë përfshirje në luftën civile të viteve 1861-1865. Të luftë civile do të fitoj Veriu. Kujtojmë këtu ish presidentin Abraham Lincoln dhe rolin që luajti ai gjatë kësaj lufte civile si përfaqësues i Shteteve të Veriut. Pra, keni rikujtoni edhe një herë një orit jugu slavopronar, agrar me Veriun kapitalist industrial, pra u përballën në këtë luftë. Pas përfundimit të luftës civile, natyrisht që Shtetet e Bashkuara të Amerikës u futën në rrugën e zhvillimit të pandërprerë, qoftë në planin, po themi, shoqëror, politik, ekonomik, duke i bërë kështu pra Shtetet e Bashkuara të Amerikës model të një shteti demokratik. Dhe pikërisht kjo është çështja e parë, ndërsa çështja e dytë është SBA-ja, vend industrial më i zhvilluar në botë, dhe tek çështja e tretë keni shkaqet e zhvillimit. Edhe një herë, po ju kujtoj që ilustrimet e tekstit duhet i shikoni me kureshtje, me kujdes, sepse ato japin goxha informacion për sa i përket periudhës dhe natyrisht e kemi thënë, ato krijojnë një ide më të plot dhe ndihmojnë në kuptimin e informacionit. Tani për sa i përket shkurtimisht përmbajtjes së informacionit në tekst. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, te çështja e parë, janë republikë presidenciale, që do të thotë presidenti është kreu më i lartë i shtetit. Ai ka funksionet më të larta shtetërore dhe ekzekutive, në dallim nga republika parlamentare, ku rolin kryesor ekzekutiv e luan qeveria dhe kryeministri. Organet kryesore të republikës ishin e para, pra presidenti, zgjidhe një herë në 4 vjetë. Kongresi ose parlamenti që gjithashtu zgjidhe një herë në 4 vjetë dhe përbëhej nga dy dhoma, si dhe qeveria e cila krijohej nga presidenti dhe në krye të kësaj qeverie, pra, qëndronte ai, si që thamë presidenti. Kjo është dhe thelbi i Republikës Presidenciale. Pas luftës civile, jeta politike në SBA do të drejtohej nga dy parti, Partia Republikane dhe Partia Demokratike. Deri në 1860, për shumë vite ishte në pushtet Partia Demokratike. Pas luftës civile, vendin e drejtoi për shumë kohë Partia Republikane. SBA-ja kishte një sistem qeverisje të demokracisë liberale. Rotacioni i pushtetit vinte si rezultat i votimit të qytetarëve, që ishin të lirë, gjithashtu të fshehtë, votime të fshehta dhe zhvilloheshin një herë në 4 vjet. Partia që merrte shumicën e votave formonte qeverinë, ndërsa partia që merrte pakicën, ajo do të qëndronte në opozitë. Keni termat majoranca për shumicën, minoranca për pakicën. Natyrisht partia që ishte fituese do të qëndronte në pushtet nëse qeveriste mirë, nëse do të përmbushte premtimet, gjithashtu nëse presidenti dhe kongresi nuk përmbushin premtimet, nuk bënin si duhet detyrat e tyre ligjore dhe shtetërore, ose bënin gabime, atëherë votuesit mund të rishikonin qëndrimin e tyre ndaj këtyre pra institucioneve dhe përfaqësuesve të shtetit. Dhe natyrisht kjo ishte shumë e qartë që ishte populli që me anë të votës pastaj përcaktonte se cilët do të ishin ata që do të ushtronin pra institucionet ose do të ndërtonin institucionet qeverisëse. Pikërisht për këtë qeverisja e SBA-s pra dhe në kushtetutën e saj përcaktohet me fjalët qeveri e popullit nga populli për popullin. Natyrisht që
Shteti Amerikan i shqyrtonte, i përmirësonte vazhdimisht ligjet me qëllimin që të siguronte të drejta për qytetarët, të përmirësonte ligjet për të drejtën e votës, për arsimin, për punën, për pensionet, shëndetësin, për pasurin kombëtare. Ndryshimet që i bëheshin një ligji, quheshin amendament ose shtojcë. Kjo është përsa i përket shkurtimisht pra modelit të shtetit dhe të demokracisë amerikane. Brenda 30 viteve të fundit të shekullit të 19, pra 1870-1900, SBA u zhvillua në mënyrë të jashtëzakonshme. Nga një vend agrar, ai u kthye në vendin me industrinë më të fuqishme në botë. U rrit prodhimi i çelikut, i naftës, i mineraleve të tjera, hekur argjend, are të tjerë. Shumë firma u bashkuan duke formuar trustet, për shembull përmendim trustin Rockefeller të naftës, trustin Ford të automobilave, bujqësia u mekanizua. Amerika Qendrore u bë hambari i drithit në Amerikë. Gruri, misri, pambuku eksportoheshin me çmim të ulët në Europë. U zhvillua komunikacioni lidhe me linja hekurudhore, veriun, jugun, u vendos ndriçimi elektrik, telefoni, telegrafit, gjitha shpikjet që ne kemi mësuar në gjysmën e dytë të shekullit të 19. Gjithashtu u rrit popullsia nga 31 milion banor në vitin 1860 në 92 milion banor në vitin 1900. Në rritjen e popullsisë ndikoi shumë emigracioni. Vetëm në vitin 1907 në Amerikë erdhën rreth 13 milion emigrant. U zmadhuan, u zgjeruan qytetet amerikane dhe një qytetar amerikan jetonte më mirë se çdo qytetar tjetër i botës. Pra në gjysmën e dytë të shekullit të 19. Tani, cilat ishin shkaqet e këtij zhvillimi? E para ishte popullimi i territoreve perëndimore që kishin pasuri të pafundme dhe natyrisht popullimi i tyre do të sillte shfrytëzimin e këtyre pasurive. Emigracioni i madh që solli krah të lirë pune për industrinë dhe për buqësinë. Rrjeti hekurudhor që ndihmoi në zhvillimin e tregtisë dhe në lidhjen e qendrave të mëdha tregtare dhe industriale. Pasuritë e mëdha minerale që siguroheshin lënë të parë për industrinë. Gjithashtu, zbatimi i teknologjisë, i shkencës që sollën modernizimin dhe rritjen e prodhimit. Ashtu siç u thash edhe më sipër, pra ky është informacioni, pasuroheni dhe ndiqeni edhe sipas ilustrimeve, punoni me pyetjet e tekstit për të realizuar procesin e të kuptuarit dhe këtu si detyrë do të merrni pra pikën e fundit, gjurmoni dhe nxirrni përfundime. Ndërtoni një ese për 6-7 rreshtash me temë Zhvillimi industrial i Amerikës, duke u mbështetur edhe tek pamjet që keni në tekst, por edhe tek njohuritë të tjera, pra duke evidentuar shkaqe tregues të këtij zhvillimi. Pastaj detyrat si gjithmonë mund t'i nisni në Edmodo ose WhatsApp. Kaq për sa i përket edhe temës së dytë. Faleminderit, qofshi mirë dhe miru pafshim.